Në mbledhjen më të fundit të Këshillit të Ministrave është miratuar edhe leja e shfrytëzimit për 30 vite të një pjese të bregdetit të Dhërmiut në Himar. Qeveria në mbledhjen e së premte, si ka dhënë biznesmenit Ilir Trebicka, lejen e përdorimit të brigjeve të detit dhe të zonës përkatëse të plazhit në funksion të realizimit të projektit investues strategjik Hotel Canyons Deluxe Dhërmi Himar. Ky kompleks me vendim të Komitetit të Investimeve Strategjike përfitoi 5 muaj më parë statusin e investimit strategjik. Sipas VKM-s të firmosur nga Erjon Braçe në mungesë të kryeministrit Edi Rama, afati për përdorimin e brigjeve dhe të zonës përkatëse të plazhit përballë kompleksit do të jetë 30 vjet duke filluar nga data e hyrjes në fuqi të këtij vendimi. Përdorimi i brigjeve dhe i zonës përkatëse të plazhit përballë kompleksit do të kryhet përgjatë periudhës së sezonit veror, të përcaktuar në aktet nënligjore në fuqi për turizmin, për kundrejt pagesës së tarifës në përputhje me tarifën e plazheve të përcaktuar në vendimin e Këshillit Bashkiak Himar.